Direktori në studio për ta filluar bisedën me të ftuarin tim, do flasim për një ditë mjaft të rëndësishme, do flasim për ditën ndërkombëtare të punës sociale. Kjo ditë nuk di nëse është shënuar dhe tek ne me ndonjë aktivitet, por se sa është zhvilluar do thotë puna sociale tek ne, sa vlerësohet dhe cilat janë projektet e Balkan Sunflowers, unë do flas me zotrin Samir Shahini, koordinator në këtë organizatë. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje, mirëseqe. E mirësartur. Do dajte di për rëndësin e kësaj dite apo punës sociale në përgjithësi. Cile është mendimi juaj? Fillimisht duhet të cekë se dita botërore e punës sociale sot e gjenë Kosovën vendin tonë në një gjendje mjaftë kontradiktore. Është ndoshta periudha në histori kur Kosova nuk ka qëndruar asnjëherë më mirë me ligje dhe me infrastrukturë ligjore në përgjithësi në aspektin e punës dhe mbështetjes sociale për të gjitha grupet në nevojë në Kosovë, po njëjtën kohë nuk ka pas ndoshta asnjëherë në të paktën në historinë moderne të Kosovës që nga pas lufta kur Kosova ka pas aq shumë probleme sociale dhe ka pas aq shumë ndasi në mes të grupeve që e përbëjnë atë. Disa prej problemeve sociale me cilat balafaqohen qytetarët e Kosovës, edhe këtu nuk bëjmë përjashtim grupe të ndryshme etnike ose fetare, por të gjithë padallim janë gjendja shumë e rëndë ekonomike, pastaj që prodhon problemet të ndryshme sociale, gjithashtu problemet e ndryshme që po e përcjellin sistemin edukimit në të njëjtën kohë, po reflektojnë edhe në problemet e ndryshme sociale, të tjera do t'i elaborojnë pastaj edhe gjatë bisedës. Po, gjithsesi pak më vonë. Cila është puna ndoshta që të ka bërë të një është shumë krenarëse, edhe punën të cilin ju e bëni është një farë lloj pune sociale? Po, pa tjetër, Balkan Sunflowers Kosova, edhe pse fokusin më të madh të punës e ka në fushën edukimit, ne kemi një punën sociale, kemi si një komponent goxha të rëndësishme ose edhe komplementare të asaj që bëjmë në fushën edukimit, sepse është e pamundshme të trajtohet njëra pa tjetrën. Marë shambull, ne asistojmë fëmijët të cilët nuk arrin të asistoj ose të ndihmoj komuna në plotësimin e dokumenteve të tyre për regjistrin civil, dhe një gjithë të tilë e bëjmë përmes mediatorve dhe sidomos për të rikëthyrit e komuniteteve Roma Shkali Egyptian që po rikëthehen nga migrimi i fundit masiv që ndodhi në fund të 2014, fillim të vitit 2015. Dhe kjo ndihmon në anën tjetër pjesën tonë komponentës edukimit që ne veç ofrojmë programe plotësuese për fëmijët e rikëthyrë në fushën edukimit për ciklin 1-5. Dhe në punën tonë përdyshme ka shumë momente krenare, pa tjetër dhe momente që na bëjnë të ndihemi mirë dhe sukseset janë të panumërta. Disa prej sukseset, për shembull, më të mëdha që tash nuk ngurojmë t'i dajmë me të gjithë, janë fakti që ne kemi arritur të evitojmë, praktikisht të eliminojmë braktisjen e shkollimit në dy komunat ku ne po punojmë, është fjala për komunën e Shtimës dhe komunën e Obiliqit, që kanë pas probleme mjaft sfiduese, të paktën në lokacionet ku ne punojmë në komunën e Obiliqit, kemi arritur që të eliminojmë braktisjen e shkollimit, pavarësisht se kemi ende mungesat në numër të lartë të fëmijëve në shkollë, dhe në komunën e Shtimës. Dhe kjo na bën të ndihemi mjaft krenarë. Një tjetër sukses si pjesë e kësaj punës sonë në komunën e Obiliqit është që për herë të parë pas disa viteve ose ndoshta prej pas luftës e deri më sot, ne në fund të vitit të kaluar kemi pas komplet fëmijët që kanë përfunduar shkollën fillore janë regjistruar në shkollën e mesme. Flas gjithmonë për fëmijët e komuniteteve Rom Ashkali Egjiptian, të cilët janë edhe pjesa kryesore ose fokusi kryesor i mbështetjes sonë në këtë komunë dhe në gjitha komunat e tjera. Dhe këto momente ose momente të tilla sikurse këto na bëjnë me të vërtetë të ndihemi mirë. Dhe janë arsye për që janë krenuar. Atëherë, sa ka barazi sociale? Cili është mendimi juaj gjatë punës që bëni? Barazia sociale nuk shihet njëjtë nga të gjithë. Dhe ndoshta edhe kjo po qënë në një pabarazi mjaft thellë sociale. Ne në Kosovë, si që thashe dhe në fillim, kemi grupe të ndryshme që janë lënë shumë anash, qoftë nga shteti ose edhe nga veç qoqëria. Një prej grupeve më të lënë anash janë edhe grupi i personave me aftësi të kufizuara të spektrit të gjërë, po thanë të gjitha kategorive, dhe pastaj edhe komuniteti LGBTI janë një komunitet tjetër që janë tërsisht i lënë anash nga sistemi dhe nuk mbështeten në kërkimin e vazhdueshëm të tyre për të drejtat e tyre, dhe në fund, por jo më pak,
pak për nga rëndësia, janë edhe komunitetet rëmë, ashkali egyptian të cilat me vite janë lënë thuese në harres nga vetë shteti, dhe po edhe fatkesisht edhe nga vetë shoqëria. Problemi është që ne gjithmonë drejtojmë gishtin edhe si shoqëri nga shteti se çfarë po bëjnë institucionet nivel lokal ose nivel qendror për këto grupe të ndryshme, por rrallë herë se kthehemi dhe të pyesim veten se çka po bëjmë ne si individ për këto komunitete. Shumë rrallë fatkesisht shohim iniciativa të vogla në komunitet ose në lagje ose edhe brenda qyteteve të Kosovës, që praktikisht janë edhe komunitete të vogla si qytete, që bëjnë diçka për të ndihmuar një komunitet të caktuar. Në shumë pak raste kemi pa, për shembull, një iniciativë të ECMA ndryshe në Prizren, nëse nuk apo i ka qenë, që kanë rregullu disa rampa për personat që kanë aftësi të ndryshme të kufizuar të lëvizjes, që të mundësohet atyre qarkullim me i letë në qytet. Dhe këto, për këto nuk duhet të presim çdo herë institucionit. Janë gjëra shumë të vogla të cilat mund të realizohen nga individ ose grupe të ndryshme. Atëherë, sa vlerësohet puna sociale në përgjithësi? Puna sociale është shumë e nënvlerësuar dhe këtë vrenin nëse analizoni aspektin e punës së qendrave për punë sociale në për komunat të ndryshme. Këto qendra kanë fillimisht shumë pak staff dhe së dyti kanë shumë pak buxhet, që automatikisht ua pa mundësën atyre të trajtojnë të gjitha rastet. Edhe nëse këto qendra në shumicën e rasteve arrin të reagojnë ndaj rasteve të ndryshme, sepse mbështetja ose puna sociale prek një spektër shumë gjatë të problemeve. Edhe këta rrallëherë se arrin të reagojnë për të gjitha, po edhe në rastet kur arrin, kemi pastaj problem në përcjellin e rasteve deri në fund. Kemi dëgjuar raste të shpeshta kur polici, pasi që ka trajtu një rast të caktum, të një fëmijë në rrugë, për shembull, është dashur që atë fëmijë ta kthej në shtëpi për shkak të mungesës së buxhetit. Edhe sidomos mungesës së mbështetjes për qendrat e kujdesit ditor, që edhe ashtu janë shumë të pakta në numër në nivel vendi dhe janë kryesisht gjenden në qendrat e mëdha të Kosovës dhe nuk kanë një përfshirje më të gjatë të banorëve në nivel. Po, e që rastet e tilla mund të kemi në shtatë në fshatra. Jashtëzakonisht shumë ndoshta edhe problematikat kryesore janë në vetë në fshatra. Ne shohim për shembull në Prishtinë në bazat ditore, të gjithë ne ballafaqohemi me fenomenin e kërkim lëmoshës nëpër semafora. Kjo është një kategori ose punëve të ndryshme për fëmijë. Të rënda që nuk u takon. Automatikisht ta hyjnë në një kategori me të cilët duhet të merret qendra për punë sociale dhe shteti, dhe janë pjesë e punës sociale të këtyre personave përgjithësisht. Por prej pamundësisë, sepse në Prishtinë shumica e këtyre personave veç frekuentojnë prej fushë Kosovës. Fushë Kosova, dimë, është një qytet me një bum të jashtëzakonshëm të rritjes popullsisë, po me një staf që ka mbet aty ose është ngri në kohë para vitit 2011 dhe nuk ka pas asnjë lëvizje në aspekt të financimit më të madh të normave për staf në cilin do aspekt, në edukim, në siguri, shëndetësi, po edhe në përkujdesin sociale. Pra ndaj, edhe është kjo gjendje se që e kemi sot. Do së pasoja nga kjo gjendje cilat mund të kemi edhe më të utja, do të vazhdojmë të kemi fëmijë në rrugë, do të vazhdojmë të kemi të dhunuar të tjera. Fatkeqësisht po, unë mendoj që në një të ardhme të afërt nuk mund të zgjidhet gjithë problematika sociale e vendet që, si thash edhe në fillim e përsërita disa, është jashtëzakonisht e gjatë, po edhe fatkeqësisht është shumë e thellë në Kosovë. Këto disa raste të fundit të cilat mirë që po zënë vend në media, si kurse ka qenë rasti i vajzës në Drenas, janë vetëm një maja e icebergut të asoj se qëfa realisht fshihet në nivel vendi në këtë aspekt. Dhe ndoshta shoqëria nuk është e gatshme që as ta trajtoj, jo vetëm shoqëria, po dhe shteti nuk është i gatshme që ta trajtoj komplet icebergun, edhe prandaj ndoshta edhe ne nuk e shohim si të tillë, si komplet. Po. Të i rikthehem me projekteve të juja, keni shumë projekte që kanë të bëjnë me komunitetin, si që dhe e përmendët. Sa po ja delni që ofroni shërbime të nevojshme, kur e dim që janë të lënë në anash nga shteti? Po, Ballkan Sanflowers Kosova ka fillu punën për mbështetjen e këtyre komuniteteve mbi 10 vite më parë, duke u nis nga lënja anash e shtetit. Si produkti i lënjes anash prej shtetit, ne kemi fillu angazhimin tonë për të ndihmu këto komunitete, duke pas si ma urgjente nevojën për intervenim në aspektin edukimit.
Dhe si e tillë ne kemi hapur disa qendra për mësim nxënje, disa prej të cilave vetë se kanë mbushur 10 vjet të ekzistencës së tyre. Dhe këto qendra për mësim nxënje pastaj janë shndruar në, si të them, në qendra të komunitetit ku edhe janë themelu, duke mbledhur në një vend aktivitete të ndryshme ose duke shërbyer si pikë takimi për problematika, por edhe për ide të ndryshme dhe për zhvillim të vetë këtyre komuniteteve ose lagjeve ku janë themelu. Ne ofrojmë mbështetje të përveç mësimit të rregullt që fëmijët e ndjekin në shkollë, ne ofrojmë mbështetje shtesë për këta fëmijë në qendrat tona për ciklin e deri në 5, duke mundësuar atyre që të zënë hapin me fëmijët e tjerë shqiptar ose qofshin edhe ata serb në komunën Graçanicë, për shembull, ku ne punojmë, që përbëjnë shumicën e fëmijëve në shkollë dhe të mos ndihen anash, të mos ndihen mbrapa, sepse kur ata ndihen më keq ose më të lënë anash ose më mbrapa në mësime, ajo qënë edhe në braktisje. Pastaj, qajo braktisja është se është një proces zinxhir. Pastaj, ajo braktisja po e qënë fëmijët edhe në angazhime tjera, si që është puna e rëndë për ta në rrugë ose kërkim dhe moshë. Edukimi, a mendojnë që është një mekanizm për barazi sociale? Pa tjetër, edukimi është është mekanizmi kryesor që kishë me ndihmu në luftimin e pabarazis, kjo duke kontribuar në dy fronte. Fronti parë duke vedisu populatën e gjelë si pranus, më të mirë të diferencave shoqërore që i kemi, dhe kjo definitivisht se relativizon çështjen dhe i zbut ato paragjykimet, stereotipet, sepse është ende herët me thonë i zhduk, po të paktën me i zbut paragjykimet që ne kemi për këto kategori, dhe pastaj ana tjetër është që duke ofru edukim të mirë fillt, këtyre kategorive, këtu nuk hynë vetëm komunitetet roma shkale egyptian, unë i përmenda dhe personat në aftësitë kufizuar, ata mund të bëhen pjesë konkuruese e tregu të punës që është edhe qelësi kryesor drejt arritjes së barazisë sociale, mendoj. Po. Ju përveç fëmijëve mirën edhe me prindrit, do thotë edukimin e tyre dhe tregimin për rëndësinë e shkollimit dhe të tjera. Sa ka pasur progres këto projekte? Po, qasa jonë gjithmonë është, jemi mundu të kemi një qasë sa ma gjithë përfshirë, sa ma holistike, që të mos lëm anash një pik të ati asoj enigmës totale në aspektin edukimit dhe pjesë shumë e madhe e kësoj enigme janë edhe prindërit. Ne nuk mund të ndihmojmë fëmijët. Po, ndoshta edhe kryesorja, sepse janë ata të cilët përveç disa orëve që ne ofrojmë në punë në qendra, ata janë ata që i përcjellin në shtëpi, e zhvillojnë tutje, ose mund edhe ta mbyllin aty dhe pastaj del edhe më shumë punë për ne, më shumë punë për shkollën dhe për gjithë sistemin shtetëror, nëse nuk funksionon pjesa e shtëpis ose e familjes. Prandaj ne kemi themelu grupe të prindrimit, në secilën prej komunave ku kemi edhe qendra për mësim nxënje, kemi themelu edhe grupe të prindrimit, të cilat trajtojnë pikërisht këto çështje. Ideja është të punojmë me prindërit sa më shumë në vendisimin e tyre për rëndësinë e shkollimit të fëmijëve të tyre, diçka që ata nuk e kanë pasur në kohën e tyre, po të paktën të shohin perspektivën që mund të kenë fëmijët e tyre. Dhe deri më tani kjo ka rezultuar mjaft të suksesshme. Ne përveç kësaj kemi në fush Kosovë kemi themeluar edhe një klub të grave që ndihmon gratë në mësimin e shkrim leximit dhe matematikës themelore, që ato të jenë në gjendje të paktën të përgjigjen pyetjeve bazike të fëmijëve, po edhe të jenë më të gjendshme në jetë, në lagje, në qytet, në rrugë dhe kudo tjetër. Jemi kry në fund të kësaj bisede, do doja t'i di në shtapë projektet që besoj janë të shumë tapër këtë vitë, kënë do t'a keni fokus? Praktikisht fokusi jonë, po synojmë që ta shëtutje të kalojmë pak më shumë në prindër, se sa ka qenë deri me tani, normalisht nuk do të ketë lëvizje shumë të mëdha të fokusit të projekteve tona, prapë fëmijë do t'i kemi në fokus, por po synojmë që të zhvillojmë një qasje pak më të ndryshme duke i përfshi ende ma shumë prindërit në këto aktivitetet tona. Po, përveç kësaj, ne synojmë gjithmonë që sa më shumë prej punëve tona të kalojnë në dorë të komunave dhe institucioneve përkatëse, sepse organizatat janë ato që bëjnë një punë përkosisht që është dashur të bëj shteti. Po, dhe i përgadisi një fa mënyrën dështa që shteti ta ketë më letë edhe më të tjetë i vazhdoj projekte të tyre. Dhe në këtë drejtim ne kemi punuar mjaftë edhe me shtetin, kemi qenë pjesë e hartimet të disa strategjive shtetërore, po edhe në nivel lokal, planeve të veprimit,
ligjeve të pjesa, po kemi qenë dhe tash së fundi jemi të lumtur me ndodhje me juve, ndoshta për herë të parë që organizohet këtë lajm që në dhjetor të vitit kaluar është draftuar prej Ministrisë së Arsimit një udhëzim administrativ që e njeh punën e qendrave, sikurse këto tonat, dhe mundëson komunat, po edhe ministrinë të financojë taman me bazë ligjore, tash ka diçka që ju mundëson shtetit të financoj qendrat dhe jo vetëm donatorve të hujt, të cilët nuk është se është edhe shumë zgjidhje që ndryshme. Po, jemi krejt në fund, faleminderit shumë që ishe pjesë e jona, nëse ke ndonjë porosi të shkurtër mund ta thuash. Faleminderit shumë, unë veç kisha kërpu prej gjithve, sidomos prej personave që janë të përfshim në aspektin e punës sociale, që të mos harrojnë që puna sociale nuk asnjëherë nuk është nisë me u bo, as nuk bëhet për shpagim financiar, është shumë ma e thellë dhe është shpagimi shpirtërora që e bën të plot angazhimin social. Faleminderit shumë dhe njëherë. Faleminderit juve.